Nga di e Alexi, se kur je ti, vetëm këtë ti e ke baba jot kam respekt. O vajsi, për zotin jam me fëmijë të zirë. S'ka gjë ma bishë, e ti rujt Zoti të dyrë. Shumë faleminderit. Si, e jemi? Ne. Po si më burë, bish, Ana, ta stop. natën mbrapa, Ana. e, ta natën, Ana. kam një të të një këty, të pa se ku do me dalë Alexi. Ha. Si, e Ta jemi? natën kam një të pa fjalë, kurse në rëpë të motër shtu një herë të pije, vish, mashallah, kam edhe do fruta si Petrit Po Joku, si? 2000 era fruta. Ha. Para 4 vjetë më kanë ofendu njerëz pa ju bojnë zha, o Mesi. Pa ju bëhen gjë. Po, dhe shok, kanë shku mi kanë respektu edhe mas 3 vjetëve direkt. Pse mu me... E di, A nuk. thu jam bun më i dobti që mos më net me Mojsin, me tjetrin, me tjetrin. A di dob Jo, nuk i do nani motër. Jo, respekti, është respekt dhe e kam majt deri tash. Tash ti po bëj edhe unë pak sehire. Sehire që janë këto. Pa trazoj edhe unë Se pak. hirë. Pa. Bravo. Po më takot e Ta- mua, ose Ah, takot e ku, jo plak. Po unë se bëjmë privat, unë e bëj shtu. Kam shef me neto vlla, mas Bravo. nesër keni më nresh këtë bashk ju. Krejt do nreshni. Krejt. Krejt do nreshën, e mas nesër prap vesh unë të usha. Po pa bash një herë, o but. Pa bash, një ka dal. Bravo, që shtu më kanë pa bo lujën mua di Alex Ka dikur. dal, më po ka dal. A do një audiencë? Që shtu më kanë... Sonte në orën 8, mas 2 orëve, do shaj njanin fuqishëm. Dhe e këput Live. njanin. Ore, do ta këpuset mes Tirane. Do ta këpus njanin, sonën në orën 8, mos harro njërë. Shame prej kuksi, kur Nërë. nuk keni gjuhë në herë. Pa, pa. Në... Shame prej kuksi, Pash familje. kur si keni gjuhë në herë. Me tani. Do hapi shkamen mes Tiranës? Po, po, jo, po, o, Mojsi, of, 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 of. Do hapi shkamen sonë mes Tiranës, Alex Visha Po, do i po. thot ma të fortit a ke byth marrë shtu? Pa, pa, pa. Po pse? Rëp të motër. O, me si Na në nërove, kam më piketim kurva. sonte, do ta bëj shembull, do ta bëj, do ta bëj shembull. Në orën 8 mos harroni jo çuna, mirë. Posh familjen. Rëp. E ja, sën shaj kanë. Dash me nëro kuksin Me në orën mbra, tjetër, e? me mbra sën shaj. Hë? kanë. Me mbra. Po që mos me shaj? S'mundem Jo me me shaj, shaj, mi kanë. thanë jam këtu në Tirana ke byth me E, ma të po, o madh. me si, o me si, dëgjo vllajën se jam me fëmijë në shtëpi. Aman, o me si. Aman. Atentari thot thuj Alex titullin. Titullin e di unë e shok, titullin. Në orën 8 do të hapi live. Ne titullin e di e se që Alex ka qenë mërzit mram se nuk rri Alexi deri vonë live vetëm kur mërzitet. A, Kur mërzitet. Dini shto çuna, kur O, me mërzitet si. Alex Visha. Por zotën gjom, se të kam pa shumë të stresuar më çdo ditë. Për zotën e gjynat të stresohesh. Më rëp të motrën e kam da mjenin me dek për atje, Alex, nështë më A ka ja, ditë. mërgjë se është gjynat, të stresohesh është gjynat. Ma ka thënë pejgamberi Muhammed o bish, ma mirë me Dëgjo vllai, dëgjo. Njeri se sa si O lepër zio, tani. ke ditë e ditë se të kam pa kështu na prej live. Ke ditë e ditë në gjë vllajin tan. Ale o, s'ka Ke ditë e po, bobi. Se të kam pa, e, ç'a të bëj unë se shok tu i bin telefonit. Shoqet. Ha kate, do me dal lagje. Uh, dëgjo vlla. Asi i gjohet. Në mu. Vesh vetën ke me shkatru. Hiq u o zio, mos u mërzit. Ju i morën telefon atje. Po Alex, unë isha në hotel atje në hallet mia. Po bre Majsi, po. Koha mora Am kanë lirë në ofendu gjë. mu kret live, am kanë ofendu në live, am kanë ofendu në private. Por mu më ofendojnë Alex Visha se unë jam shtet ku futesh në rret korendi. Se me O, qenë plak, më mu rrazën ne, kukë. O plak, ne, o të kam thonë, po ti më duket se s'ke marrë vesh. Më rop shtëpinë ne. Lidhje ka me, o Jo, marrin maja, se telefon qa tjetër. bëjnë tjertë, s'ti që onër. Se qa bëjnë tjertë, unë për vete i cop kuksiani jam, Interesant, kam i do- cep shtu. Nuk jam për kështu, o më i si. E, do me thënë, o zirë, e, do me thënë Alex Visha, faleminderit o Luciano. Do me thënë Alex Visha, ti Luciano është do shumë. dali sole edhe me shkëshen i irit asha në me djalin në anë Po më. po, e di se kam ti kam Mirë. kështu në live, më bu. Vetëm ti na ke nget më Alex, po shkish në laqet ato po të nëshin sole më po. Me Po, shki ishtë në lagjet më bërë. Jo, me si, E, veç unë. Gjë më shumë. Po ka plani Australia, të po na ndryshojnë më burë si të Aleksin, vetëm ke këna ka ngel shpresa që atje më burë se se ka blerë nga Shqipëria. Po Po është s'ka lidhje familje. me ble me shit për me si se na jena Kam vetë 68.000 dollar në bankë. Atje 50.000 ti fal. veç shajnë e njonin, ha? Da, po ime, po se bëj dotër. Se bëj dotër, Po, me ma vu shkit- pa klakën, nuk e bëj dotër. Nuk e bëj dotër se më të baba. Pa e lehtë, e ke dërtë se. Po, ore, baba jot është gangster e Po, nënë e motër, ajo është prej kuksi jot. Da, baba, më duper. Po mirë ma bish, pa, a i lehtë loja veni i parë në botë, që është Po kaq ta, lehtë. o zemër, dëgjoj, gjithë se kush ka venin e vet, u Messi, për Zotin. Gjithë se kush ka venin e vet. Tani, Yep. unë mbase kam bë ndonjë gabim, o, shqiptar të ke bë gabim, Alex ke bë, po unë s'kam pa gjansin me qit, se deri kur flasin këto e mu rrejnë edhe më shajnë e më bojnë, e më gjesin llafe, pse nuk i qesin provat më Messi? Shta se kuptoj. Se derisa ta shash njeriun, Po, po derisa ti thush njeriu se ti e ke bo shta, e ke bo çata, e ke bo këta, e ke bo çata, e ke bo. Po aq shumë do mua që s'më nxjerr provat? Po se ti i mon pengo bish, vish i fështen fola, tak ulin vesh, culin bishtin. O me si, për zotin mu kanë dasht kanë dasht me mbo do pisliqe se kam das dasht Unë me e di, e di, e kam di. pa dasht me dal si kryetari, si kryetari që më Emër. I Ty ka desh bashkisë me të bë Kukësit. prit. Ka Me dasht t'bo me prit, mshi se të ulin. kryetari i bashkisë së Kukësit, o me si, një herë, po ju ka dështuar. Po mirë aty Alex, tani, a ma mirë, a fal që ata se të bën prit, apo që ata se ta ka shty? Për zotën që ai si e ka shtyje, kam inat, se që ai si ka bo pritën le ta boje. Bravo, se unë mund t'ja bëj pritën unë nesër të njoja bish, kam get palet, edhe të vija bish, marr veten që. Po, a falet që se ka shty aty Alex? Po TikTok jena Jo. më kur, shyqyr kena shpotu, s'kena vdek. Unë nuk kam TikTok, ora Alex vish. Nuk kam TikTok kur tjetri të bë plan me të ekzekutu, nuk kam TikTok kur tjetri të bë plan me tur, nuk është TikTok Dëgjoj, dëgjoj, kur tjetri dëgjoj, do me diskriminu dëgjoj. imazhin, o Alex. Dëgjo, dëgjo. Leo, hele pak babi. Ti me shash shqipti? Po, A di? po, A di mi thonë njëri që tash do të vras, shtu më laj? di, Di. Hala s'na kanë vratë pak të njëra të shpëtu mu me sirët. Dika dhe kjo atë Herë, ta vonë prit, ha? Ha? E, ta vonë një prit, Alex, ha? Rap Po, të i morë, prit me, ma kanë me të hesh views. I prit ma kanë bo, po se kanë shit videon se video është ndryshe o me sirët. Se me Me pa pas shmarrë, me video bishë. ato, me pa pas video ato, e kishin qit jetë kush tjetë. Ato e din kretër se e din se është video aty. Unë e kam videon, se unë kam marrë këtë kamerat Me e orë, këtë. më Alex, ha? Po e din, e din vetë ato, mërë. po. Unë ju kam nalë, kanë thonë, maje E pak si- makinën, në orën 3 të natës, e kam majt, i kam thonë, hajde afro, afro makinës, nuk janë afrue. E din mërë burë, pra, Nuk të kur afrohen, s'dalin a? video, to vlla, po, vetëm jam kanë më si. Po Vetëm. pse nuk ke drejt me zhyrë Shqipëni mja fut në automatik direkt? O, ne nuk ma i marrë më më si, ne përdorim shpata si që ki qenë. E, o bish. Nënë e mote, vetëm e të hesh nga TikToku, Alex, ha? Se ti si ke bojë gjanë kuj më Po gjithë, vlla nuk ja, je njeri. dëgjo, po për zotin kërkuj si kam bo, sen, kret dun me mvra, shta se kuptoj se hallin që kam unë, kërkush nuk e Se edhe kënej dun me mvra, e dun me mësagatu. Po Pa pse? me nënë aty Alex më më i thirr, një mund shkoj në burgim për jetë që më mund ta vrasin njonin. Unë besoj që me boci ma arti ha burgim për jetë që më mësi. Mirë. Për zotin. Do me thënë Abisha është gati njoni ministër. Ma mirë mos E hajde. kam qef edhe vetë. Ha? Po sha kryt e familjes zoti Alex, ndash besoj, ndash mos besoj. Par mram dark. E ka nimu Allahu e Krishti dikë, se t'ishte që aty, nërk i vol, o unë ai kishte ik njani. Rë. Kam lut Zotin 5 orë në avion me taku. Nuk nimoj Zoti Alex. Ta Zoti o Mojsi, esh femën, ka hik me vra. E lash. Rë, shash jam rënu në zia. Ta ti Alex, A Mojsi, Të janë gati mi nxi jetën dikuj për famë, është rrezik i madh atë zi. Shife. Ose hiqet. Dëgjo, dëgjo shumë. Jem si ti, një gjo nëse të kam bo i pa drejt unë, ose edhe e mendon që ta kam bo pa drejtën unë, më ofendo veç mu, mos ofendo familjarë se është gjëna. Po baba jam Ma që është në jete. vorr, është gjëna Fatima. Dëgjo, ato, kusha a budall, ma e vetin, në gjotë zio. A është një lloj aty Alex, si me të sha një herë, si me të sha 10.000. Dëgjo, dëgjo, shive si është puna. O Ta vllai, bëj pyetje, a është një lloj, si me të sha një herë si 10.000. ore baba jam, e thot, ku kalo miu, si ta bëj rrugë ai e ka bo rrugë kalo sa herë. Zora mu bo rrugë. Bravo, ka sha herë. Bravo, ka bë rrugë, ka sha herë. Dëgjo Tani- mu, o Mojsi, shive shokun. Edhe mu qas më shtojnë, shtu në internet, po mu dun me më marrë me veti. A kupto? Ty duhet me të majtë afër se ti mund i Po nxajsh normal, në video. dëgjo, përpara në konët e Enverit ka pas i kurë fshati ose qyteti. Kurse sot ajo dhe nuk shifet mo një se janë bën krep. Janë bërë shumë kurva. Po, është tash ti, veç njerëz të nërshëm shahen sot, se kurvat lavdrohen. Do me thënë, është ajo fjala kurva rri me kurven, këta që hinë live e bëhen bashk për i gim. Po kush bën kështu, s'është mirë, o Mojsirët. Krejt i dum giftet, o Po, Mojsir. shitet A gjujti po? Luciano? Po këtë A gjujti Luciano? Po. I tham faleminderit Po. direkt. A gjujti Luluja, po i thëm faleminderit. A gjujti tjetri, po këto 1000 veta si s'janë atje u përmend emrin, krejt i dum giftet, o vlla. T'jena realista. Se normal se kena hy këto i dumër, or t'jena realistër. Sa do të kesh, derisa të futesh ose të bësh loja, Po, krejt i po, dum. Por duhet të respektu edhe venin që ke, o vlla, se nuk është mirë. Okej, një sekond. Ja, nuk fos njerëzve që unë ku është Alexi. Tani, ta bëj pyetje. Ku ke pa ti Alex, njëri tiktokist më të famshëm Mojsia, më i varfër i TikTokut? Por zotën o Mojsi, e ke gabimin Ku ke pa? vet, a di pse? A Pse? të folim, Sepse ti Alex Na, nuk na, na, kam na. pa giftet Alex. kanë pas ardhë, kanë pas ardhë njerëz të të mëtë që aty e, Ja u kam zhyt lek mrapa më. po mër, po, se ke gjujt normal se më ke respektu edhe mua. Kam pas nivelin 40 të adres por Alex, 38 atë që më bloku me ty, 4 me 35, kjo të shku 36, janë ca lek, edhe shtu janë një 300.000 dollar, o Po Alex. më lek janë o Mojsiro. O Zia, tani, o Alex isha, pse unë o ti Alex, sepse unë nuk kam pa giftet. Unë Alex, jam prej shpërty, ti si shte i fjalë ti, tani jam të bo se herë. Edhe unë Alex, unë kur më thoshte ti Alex për shembull se s'më ke thënë kur, s'të s'më ke thënë në anë e motër kur në jetën tënde që mos rrej me këta, mos rrej me ata. S'më ke thënë pse më ta shtuar. Po thotë si them Kur më kërkuj. thoshte Brava, po tjerët më kanë thënë aty Alex, prej shumë me këta, jam prej shumë, kanë hik giftet e mia, prej shumë ata janë rregullu, më kanë hik giftet e mia, më kanë thënë hajde ma merr një lojë, u bona unë nga lyps TikToku, unë i pari lyps TikToku, fillova të zhyt ka 1 milion pikë aty. Më pan mileti, po këta ma bon me stil, që gjyën pikë të shofi mileti të zhyt pikët e mia, mos vje kush me zhujtër. Po unë se disha Alex disha, s'disha si gja vllai. Rëp, në çdo lloj GoFund Alex sa shap shtu, kam shku e kam dhënë, ndoshta edhe lekët e fonit i kam pasur. Shtu mër Alex, rëp të shtëpisë. Kur kam hapur në Rëp një, besoj, nuk pra. ka ardhë asnjë. Ha? Si? Të besoj, për zotin. Po mi shëroft Krishti se janë poshtë ditë në Po, ditët të sytë në besoj, që se ke rënë. Tani, unë ti Alex, Krejt qëta që ju kam shku për gufone më kanë sha. Krejt që atyne që ju kam gjujt gifte më kanë sha. Se ty s'kam gjujt. Ha, dhe Jo, më ke gjujt. krejt që atyne... Po të kam gjujt, po ti mi ke gjujt mrapa, i vetmi ti mi ke gjujt. Të ti s'mi ke gjujt. Ure. Tani, si mund t'i thuish njanit o Alex O Visha, se të kam majt me o gifte? më i miri në vend. Unë i Kur kam gjysh 75. Se ta kisha nivelin. Aha, fol, fol, se kam shef to me nivelet të mdhaja, më si rëp. Kush ka lënë nivel 45 këtu nuk gjun Luan, fut një bllok.